qeshi atje dhe të qeshura nga bendi? Rini? Mirë mbrëma! Mirë mbrëma të gjithve! Mirë mbrëma dhe mirë se për ju gjej, shëndosh e mirë, e ju që jeni pa qef, shpresoj me ardhë në qef, me ardhë qefi, e sa ma shpejt do më thonë. Sepse u bo vështirë sot me qenë mirë, kështu krejt komplet është ideja me qenë mirë, pa o anku që po të dhamë dikon, që po të mënën diçka. E ta kime parasysh, kur po thëmë mirë, i bjen me qenë mirë deri në kry. Se ata që tojnë mirë deri në kry, për dine. Po që atë jo problemi ma i madhe. Se e kom një shoqe, o që gjithë bre dikon i dhamë, a i dhamë koma, a i dhamë krytë, a i dhamë qofa, a i dhamë shpina, e një ditë po getë nuk i dhimë ke kërkon, ish buve zvesë, e tha, si jo mirë diqka, thash, hajde qa u botash, tha hera e parë që kërkon s'po më dhamë, nuk në regull diqka me mu. Problem. Po problem u buve dhe me qenë pozitiv, se nuk të beson kërkosh, me njëherë të etiketojnë si këse, po fejkiratësh, po ranë, po abdim, si e i vërtet, abdim po falliratësh. E ku më ku në mirë, mandej? Sa po shtrejtohet vaji, sa nafta, sa mili. Nëse mu për vetim kanë me të rezervat për karantinës, pa tërë mëti. Bile kush është interesum, i kam me qmimet të voletshme, me ato të maqmet, lirisht lajmëroni. Qa për ju mërmenja që ndodhi me qëto? Mu për më duket, ta është teorie jamja kjo. Këto fabrikat e mëdhaja e kanë mësu forën. I marrin të farë që si për toalet lofta, edhe ju thonë, që është të mërë që të pareve, që të avdhe në bleju fmive të shka, edhe shkruje që aty, kena më konë më ngest milit e të vajet e. Moj e mazne shqipet më furnizu, po normal që forën e mungesës e hajna krejtë se kena munges këto. Po e mira është që këtu në studion tonë, në emisionin Veçkesh, na nuk kemi munges të buzqeshjes e as të pozitivitetit, bile 5 pare nuk i apim qysh na etiketojnë. Kështu që me njëherë po i thiri mësafirt për sonte e po e vazhdojmë tonën lezetin e harenë. Mësafirt të sontëm, janë mësafir për mashallah. Kur po thonë për mashallah, janë mashallah për i drejtor lëkot. I kemi sonte 4 drejtor për i komunës o Prishtinas. E kemi drejtorin e urbanizmit, drejtorin e katastrit, drejtorin për investime kapitale dhe drejtoren e planifikimi strategjik dhe zhvillimit të qëndrushëm. Me shumë knaqësi i ftoj në skenë Arber Sadiki, Donat Lushaku, Krenar Gjafir dhe Mimoza Sulejmani. Mirëmbrëma. Juve dyve po ju kuptoj, edhe Krenarin edhe Donatin. Mimozën edhe Arbrin nuk po ju kuptoj. Ku i keni setra të njerëz? As duhet drejtorat me vesh setra, kravata, aksesane? Kështu, a dy jena arkitekta. Kështu që arkitekta atë janë kështu tipa ma sportiv. Setra atë jau këna lonë... Inginjerave. E dhe i rista. Thash për shumë me setra... Po, okej, mirë, prapë kravatat bile si keni. Po, po, ja. E a ju për ju ndodhë thash ma si që jeni bukre i drejtora? A për thirin ju një tjetërin drejtor kështu? A për ju vjen? Në fakt, termin drejtor e këna je krejt. Kështu që veç... Aha,
do më thonë, si thoni një një tjetërit, ama sigurt, kur del një para pasyurës në mëngjes, ja bo një vetës, ku je drejtar. Në fakt, më të në thirë e ndisa, pa alo si mësu, e po këthejnë apo këshyri për masë. Ku konë e të rrë? Edhe që përse e të regan për Imrami së maturës, shqyës. Se kena drejtorin më të ri, jo për nëjshë. Po vrejët. A ne, a i këmë mësu pundë? Po, po, për gjamirë, për gjamirë, është kështë, që gjithë ditë për mësojnë, a? Po, dhe? Edhe është gjithë ditë për ka bojnë, a ka pak. A i shuim, do, e shuim një material të donatit, mas pari, faleminderit. E që të që të qebe aloj kena. Edhe lamperijat. A e den që kuptuva prej... prej këtune fotove tuja, mërë Donat. Prej fotove tuja kuptuva, lirësht këthejemi në studio, edhe komentojmë, do me thonë te që shpo thu, me setër të maturës. Maturës. Nisoj, prej fmi direkt je bu drejtar. Prej fotografime, atë të soja ke njës me shkrujtë të qebja. Soja njësa në shtu. Me të majtën, të ashtë si drejtar për do të dhe me djathën. Fjallë në shkrimet. Se këshim zjatë, po me njerë këshim shku me i pa do fotot krenarit, se shumë pëlqenë. Ta është krenu? Kam një kongë, përma hi, po kre Prishtina, e kam di, në peje në qarqi, e kam një kongë pa ma i Prishtina e kam di në peje në qarëshi në anadomi hajde, kësa mlon vendu pa e mërmen dhe shuris i kam mlon vend dhe shuris i kam mlon vend kam një kongë. E që kjo e vladis, po të hek e pi qafës. Po, këta... Apo këtë temi? Këta faktikisht me më mësu një farë instrumentit tjetër prej na që zdim bub një vëse... Daullit. Qa ke arber diçka? Ja, ishte instrumenti që une kam, atës është mirë me martin. Qa e në instrument që e ko arbrja, po? Ja, une kure pash që ka dërgu materialin me kamerë, i thash që ma keni bo me iles, keni tregu edhe unë më bogate me instrumentin që e përdori gjatë dhe jam kogja profesionist në punë. Cili është instrumenti, arber? Me rëshuplaka, shuplakist. Shuplakist? Po. Shuplakist. Qatë pozite e kom në orkestrë. Që për shambull, unë e honë e do një më shuplakiste. Gjithë, zhështë do në shuplaka. Bo më bashkë edhe. A me fjallë të tjera, unë së e pashë ty djali piqafës nuk po të heke. E vërtet. Kur kinë nërmen me hek piqafës? Kur të rritën? Po, fakt. Kur të apon qikon, po do të valjoni. E vërtet. Ama zakonisht, qështu është, gjithë fmit i majnë për mi kry, kur të rritër ma ndi i fmit, me bu mjë afru, i thonë prendë, qa po vrepër më për mi kry, largo më pështruet? Në nërë e ka një të mirë që kur te i këpë qafës, më të me qute Santeja, se bënë investimi kapitale. Adhe më të një andru letë venin, se është të gja... E vërtit, bravo. Ishloqe. A i shrojme dhe të mimit, se të mimit në pëlqenë ma shrojme të. Best of. Ma mërë se thujnë qëfar drejtori kuka. Mimozës, një qikë veç e kena. Du më dhonë atëherë, kjo foto është atëherë kër nuk jëmë kënë drejturish, jëmë kënë arkitekti, kështu që delësha
edhe në praktik, punojsh edhe ma të shapur ka një arë. Po balë që me lukë, me shëllë me që, ma që lukën e këmë po shemë, shtu që e kjo ka qenë gjatë pandemis, si vullnetare asambleiste, jo këtu pa e tjetra. Këtu problem me gravitetin. Po, këtu problem kom me gravitetin, atëherë kër kisha shumë kilograma pak. E qëtu kom për mikry? Kom për mikry, se që shtu ka një hisa e njëroshim një borën, atëherë gjithë kështu e shti ka një vërushe, do për mikry, shtu që dhe kjo foto më pëlqam, pra ndaj e kom zgjedhë. Këtu më në Brezovic, unë të bo selfie me qenin, a storin që tash nuk është mo, e malja të shiet një foto. Të më tonë, ti ki pas në plan me u fotografu vetë me qenin. Unë mishë me qenin edhe dujnë malja, të kështu që ka dojnë një foto shumë e mirë. Është djali shoqës tamë të ngushtë malja. E në përgjithësi, fotot e tuja, jonë që është qështo? Qështo. Do më thonë... Si emisioni jo. Do më thonë najrë. Najrë emisionit. Pse? Po e ki qështo, lëvizjet në... Qështo jena në arkitekta, qështo najrë jena në krejtë. Najrë. Asë në tokë, asë në qëllë. Qa u bukështo, me më spot manë tokë, asë ka. Manë tokë, valla. Unë e kështo si natyri jëmë shumë e gjallë, edhe krejtë, më njohin që ashtot, që jëmë shumë e gjallë, kështo që tokë asë më mongë, kështo që vishë ka bukështo, vishë najrë. Dhe këm lindë herët, këm lindë herët më njësë, halo që una herët, këm lindë dimrit, krejtë thojnë dimri i keqë, po unë menej që dimri është shumë i mirë, dhe këm lindë ditën e fundit shumë dhe. Edhe shumë pëlqenë dimri, edhe kejtë stinë pëlqenë. Po, Kristinë të më pëlqenë, po dimri më pëlqenë ma shumë se borëm kërë e shë, edhe thëmë, kërë që una thëmë, u konë një profesori jam i ndjerë tashmë, në ka ebë konstruksione prej drurit, edhe në atëkoj mësëjshim kulmet edhe kër ka shku në lap, në podujev me një shpitu e ndërtu edhe tash imaginate, gjithmonë neve në mësojnë, klientat në mësojnë që qështë duhet me projektu edhe i thëtë prof, kulmin matë nëllë se bërë e modhe bjen lap. Edhe une, së ardëshë bërë në më kujtojt, kështë të profesorit dhe thëmë bërë e modhe bjen lap. Përse me dhe lampion kështë me një gjysë origine prej babës. Shto që jem një farë kombinimi pej me lapë. Na nuk kemi fotografit Arbrit, se Arbrit ka që e ndonë më një mledhje që ka me vazhdu më ndej. Për ndryshë Arbrit dha, për një mledhje tjetër, që a tha Arbrit, se ka ndashtë me e qunë gjatë mledhjen tjetër? Jo, unë për që e së që ndashtë me qunë, po ti na obligove, unë me dove që është pak ma shkort. E gjatë, këto, ka kena matë. Kina na shoferat që bujnë me shkume në zëvën, se u zakonisht din mua betë ma shumë se na, me palë. Ata i kërë. Jonë ma drejtura se na. Arbri sa po më tha, tha masu i kemi menajt shumë ma gjatë të gjekë, i piqojnë aha shoferat dhe ta me dhe toni, tha se dhe ashtu së në nëngjojnë e vedëve, kështu që. Se kemi me shku edhe me një komun tjetër. Shumë keni punë. Arbri nuk nga ka që foto, po na i kemi një tri fotografi në teren. Hajde. Bashkë po më duket është që edhe mimi... Por e jena pandosëm, do planifikimi edhe urbanizme janë... Ja, këto... A jeni të punu, a veç këshë? Ja, që tu jena konë të punu. Gjem të përmeni se këtë objekte kom shumë për qefi, ka është duke u përfundu objekti maj madhë për Down syndrome dhe autizm i pare i kësiloj në region. Shumë shpejt është përfundime. Të gjithë trend që i kanë fëmit me autizm, shumë shpejt Komuna Prishtinës, bashkëpunim me TIK-ën, janë duke e ndërtu një objekt me standardet fundit evropiane. Kemi me qenë modele dhe për venet të në region, sepse nuk ka një qendër të tijë. Një super lajmë. Një super lajmë, po kemi qenë me Arbrin dhe Krenarin mi inspektu punimet. Shtu që e foto është prej aty, edhe kryetari, sepse kryetarin e kemi arkitekt. Po, po, të i pindron që shtu kryetari, erjoni e rdjetërin. Po, qa me po, po, më qëllojnë që shtu që pinja. Okej, që tash më këthejemi në studio, për ndryshë që të spesho Arbrin, është një foto tjetër me Arbrin. Kull, mas ka të rikët, dhe ka me qenë aja aty. Bojnë edhe një foto tjetër, mas që soja e kemi. Këtu Arbrin ka bu foto. Arbrin po përdan ben përparimit, mas 4 vjetër. Qërë se Krenari ka me në këndu, po nuk po e mundojmë me njëherë me në këndu Krenarin, apo? Po i tregojmë disa ndodhi që sharake kush i ka ma që sharaket pikrejtve? Arbre. Arbre, kena... Njët janë krejt për mu, në qofse janë gjarit që më ka ndodhë mu? Po. Për mu janë kogja tragjike e tjertë keshin kërdi të rejtë. Nuk e ti pëse. Një që më dodi ta shumë frikë,
masi fillova me punu këtu si drejtor, e më kishtë thirrë një shok disa herë mrenda ditës, unë zakonisht praktike kam lajmëruar në telefon, po tash pak ka ndryshu sistemi. Edhe s'ka mujtë më ju përgjigj, kur shkova mas dite në shpe, e thira, edhe i filloj me këto si kur gjithë mo që thoi një bo drejtore, së në pëtë marim për kënde, s'pu lajmëroheshe, su më po të takojmë, su më po të gjemë, të shka dalë o burë, su më po të takoj vetën, halë opi për në po drejtër, ti po do me më takoj. E të prejtë pak. Po dhe, drejtorat kam për shumë. Për mu kjo është koqa tragjike, tjerë vi do këtë kështë si për me kesh. Unë pe kalëzën një në Ulqen, viti 2005, edhe e kisha gitarën kra me një shëk për në nalë një pëllitës i gatë, që shumë pëllitës atje të malazës shumë gjatë. Edhe pianist për folë sërbisht. Edhe na jena pak të shkortë që të po. E vërtit. Edhe pianist për folë sërbisht, unë nuk e kuptoj, edhe për kthej kja i shoku jam, tash aj sërbisht, për kthej kja une shqepa ti, edhe u bo 15 minuta një që si diskutimi, edhe në ndërko po vjen një djallë atë pja bën gjagjë gzimi si je, pëllicit. Pëllici... Shqiptar, e? Tha mirë, falim derit. Kështu që përshëndet gjagjë gzimin. 15 minuta ti! Ti shrinë donatrit. Donatrit. Jo, ka shtu e kujtu një nxarje, se që dhe me arret për fmi zdrejtar, dy qysh halopu më do këtë që fmi, e në klasë 5 ose 4. Kalëca që si e shumë i rivi shtu. Jo, që jam i rivi, jo, 30 vjetë. Klasë 4 ose 5. Ti më konë në lagje një fmi që, adoj këshit e lagjes, e kam pas një kafe, ku kam pi kafe, kanë lu ka pak edhe letra, edhe më që ishën zakonisht me blesane. Adoj ose cigare, ose diqka ushqem, ose edhe një ditë prej ditëve, njën e prej këshive, përësit diqka me një qebaptore dhe thëtë, a më nëshme shku me mi marë qebapat dhe mi bjanë, shkoj isha ju blej i shakë. Po që shtë shfrëzojnë, të matë dhe gjithë, të matë vezlit. Maksimalisht edhe shkova i bleva edhe tu këthy rrugës janë isa mi hangër. Kër shkova të kafja dhe ku janë qebapat, ta shkë. Të kështë në abiti, këmë më kërkej. Edhe ja këtheva avish kusurit. A i da është kusurit në Ramazan? Bash. E brish. Jo e shkurt. E shumë mirë. Unë prape të regoj një ndodhin është ta për juve, nuk jo duket interesant, po për mu në atë ku shumë... Arshtë për të kare, arshtë për të keshur. Pala dhe... Para luftës, në arkitekturë shkojshin shumë pak qika. Dhe më thonë, fakultetin teknik, zakonisht të koni mushër me burra, djem, edhe, dhe më thonë, a pak qika. Aty edhe unë gjithmonë këmë galdzu ma e vogël se që jam, kështu, so halitë një uftimin, një u galdzu se zëmë besojshin që i gomë të të mdoj. Edhe shku me një kanagjesh, tash kanagjeshet vishë gra dhe gra të marim pytje, që shtu kërqojnë dve, si na jem martu, makina i fëmije, që si pytje dhe njën apritënë, njën dër pytje tjera, thët, a jenë shkollë? Dhe më po në shkollë jam, thët, për qëfar shkollë e, thëm, po arkitekturë, thët, e qa buhet atë, thash, pa i që si plonë të shpia u të banesa, se dësha mi a thjeshtu edhe me një pak si qofe, tha, oj, qik, pa e pun për burra, së për gra. E që edhe me kaj, të menun që vish burra, do me dhon vish burra, që edhe drejtor, edhe gratë nështë anu kanë, edhe pse janë shumë të gjalla, moj me thonë që janë shumë fisnike, edhe në dëtyrë dhe krejtë, po hezitojnë gratë për me pranu dëtyra, po me në qoftë pozita u theqe, që është edhe drejtoria që unë tashmë e u theqe, që nuk është një drejtori bashkë thjeshtë. Po normal. Edhe unë kom hezitu, edhe pse kom një karierë edhe në qeverisje lokale, që është edhe në jo, kom qenë edhe asamblistë e 4 vjetë, por kur të vjenë të afronë, për shumë se këtë rasë kryetari për pareme dhe të thëtë na duhësht teme që jenë udhece dhe prap heziton, du më thunë, më ka prit diku një një muje gjysë që ato u vënu kryetari mi qitë drejtora. Të e prit mi mozë. Në zëndë, ti më të kësë baje. Jo, po, zakonisht tojnë që, aden, jo se fëmija, jo se burë. Po, mim, me fjallë të tjera, punëtës të cilit, që a du në më thunë me qenë, për shambull, drejtori katastrit, si pas Asë që pas me e këqërë. Në asë një një pa një një tjetër një shtë natë katër, së mujna me po. Së mundë një kur gjo me po. Më thonë, unë e arbër së pëdina, planifikimi me urbanizme në e bjerë më konë motra arbëra, që i bëge më konë në e te? Sot më dëkë që i ma mira me thonë kunata, se herë shkojmë shumë mirë.
Me mua e kanë mas kesti, së në du të një auto mejgjat. Ti me gurë. Po. Edhe po a thonë une orbri edhe donate, krenori smurit asë një prek me njës. Dhe më thonë asë jo me gëzurë. Se mas pare vinte une, ma një shkojnë të donate. Po asë na pa këto, se s'ke nga shkolla, asë qerda, asë rruga, asë krejnë fund, të krenori shkojnë. Shto që jena një kombinim, po më i me thonë që i mirë dhe kryetari kër mi ka prezentu kolekt, cilë ka me punua dhe i kanë pranu drejtorit për mu, ka që pa hezitem e kom thonë fjallën po. Shto që tash më jam me këta. Me këta qëmë. Po normal që heziton, se ta njetën e kida asë i burra është da bojnë. Shujte se këtë den të mësojnë. Shujte se gruj. A veden? Qa den këtë? E normal të i rritër që atë mentalitet. Dhe në pite të më të vjetë më kanë thonë punë e burra. Po në cingoj, shabi që pashtoj. Po që edhe. Shto që... Sa ere dëgjoj erën nga lartësia më delti. Kujtimet mbulon mendjen, rënd qefem në vetmi. Më duke të shoti buz qeshjen tënë dhe zërin tënë. Mua mi sjelera shikimin tënë, buzët e tua mi shëndrit pran vera. Më ec nga dale në përqel, si kur tishe zona, emrin tënë dhe dëgjenera, më duke të shoty. Sa ere dëgjojera, nga lartësia më delti. Kujtimet mbulon mendja, rënd qefe në vetmi. Më duke të shëty buz qeshin tënë dhe zërin tënë. Mua mi sjelera shikimin tënë, buzët e tua mi shëndrit pran vera. Më ec nga dale në përqel, si kur tishe zona, emrin tënë dhe dëgjojnër, më duke të shoty. U dash me bo një pauzë të vockëll prej këndimit të krenarit, sepse e kalli shumë atmosferën e këtu u butëm. U dash me hek tymin krejt u qumë komë që të me hek tëmë. Por raj se veç vete e ka. Ile me donatin sa knajke parës krenarit, thamë që këtë kanë këna me bo kër përurohet rruga më harrem fejsa. Qaj keni, a banon na i kusha neja? Jo, s'banon i që kena me rezullu. Për ndryshë për shikusit që nuk e din, është një rrugë në Prishtinë që njihet si rruga ma e të mërshme në ndonjë lagje. E ka po miljoti, zëse? Jo, unë e kom banu atë. Kom banu një 2 vjetë, kështu që e di të merrën. E vërtet, është shumë rrugë e qarkullushme. Shumë e qarkullushme. Edhe realisht na... Si me dhëmë prej ditëve të para i nga morë me atë rrugë edhe shumë shpejt besej që nuk dhe tjetë te muarë në fejtë. Jo, ama për ndreqët e kom, për ndreqët të dashë shkuës, për ndreqët rruga. Kush i ka Bartoletat ma të mirat për juve? Ty shme këgjëri orëve. Jo, Bartoletat s'kom për mu lidhë diçka me punën e muarë në fejtës, se... Ka mu ti që kjo dhe s'ka donë si Bartoletë, që nështë e është rasti me
e thonë që atë mësër, e kishtir djali babën telefon. Dhe për i thot, baba e kom një lajmë shumë të keqë, thot, hën, folë, qa bu? Thot, fort kom hi rrugëve të këshia. Thot, hajtë ma mësë bo, mara këse të morën fejza je. Amo, kësaj kam i dole a fati. Ani, jo të regohet, ma ndej, një varvakti, një një. Një varvakti, një drejtori urbanimit. Kure përmen ke marrën fejse. Në po, dhe. Trenuar adin t'i parë Suleta? Une, dje, e këm shti në rjastek, fletën, se vishë për me... Tha, një taksist, po jupin tret pijaft me një taksist, në takse edhe kjo pishe taksisti që jënë të pijaft, edhe për dhe isë keren edhe për shuk me njëherë. Edhe për thëtë më rritëm, tash i pari për pagun, i dytë i për thëtë falem derit, edhe i treti për jam shën taksistit në kokë. Edhe kjo taksistit të menu që e ka marrë vesh që, do më thënë, s'ka shku heq, edhe për thëtë, pëse ma më shove, tha, po qaq me tura i grojte, so gëksim për më qetë. Në me ka zenja me Gjermane dhe Rusë, masi ko luftë, veç pak atraktive me bu. Zhvillohet lufta dhe Gjermane do mënë fitojnë betejan edhe mbesin të ikon 2-3 Rusë, edhe tu ikë, do mënë, prej Gjermaneve, hasin me një bunar, edhe është mali. Edhe thënë qa me bu, hajde po hina që të më bunar, po më shrif. Edhe shkojnë bunar, bina të, edhe afrohen Gjermane të i lypë, edhe thënë ku mujnë me konë, mërë ndashta janë në malë. Êshtë ata për me reflektu që gjithka është okej, dojnë ata ndështë ta janë në malë edhe rëstë poshtë. Edhe thëtë Gjermani, një prej Gjermani thëtë, ko ka mirë me gjuni bombe që të në bunarë. Ata thëtë ndështë ta janë në malë. Ta shme rreni mua, po. Jo, së s'ko rren. Jo, së së shqidina i farë Barsoleta, kështu shumë snifna shumë për Barsoleta, po s'ko edhe unë si krenori, këmë su dhe i këmë shtishtu. Në rjasa këmë pra. Jo, po përja i gore. Okej, një që kalon shumë për shtypje një shok ma ka tregu. Do më dhonë, kanë qenë tri vojza para martesës, edhe njëna ka qenë Amerikone, tjetra Gjermane dhe njëna Shqiptore, natyresht. Edhe i thojnë njona tjetërës qërë kur të martohën, du mi thonë burri, tri dit e para, du mi thonë ditën e parë mu që me lomë, shpërlomë, fshime, ditën e dytë me gatu, ditën e tretë me qitë me shetite, kështo me ratë ashtë i vjenë takohën këto mas martesës edhe e pysin tash, i vjen rani Amerikanës, thot, po, ditën e parë, së shqi vrejta diçka shumë, ditën e dytë janisa, valla me vrejtë, janisi me fshie, me loë, ditën e tretë, thot, edhe ditën e tretë, dhe më thonë, u përmirësu, kejtë, dhe më thonë, dëshirat ja ka plëcu, vjen të Gjermania, dhe Gjermania, thot, po, valla, pi ditës parë ja ka nisë, me loë, me fshie, ndryshimet, vjen të Shqiptaria, dhe kër vjen të Shqiptaria, asë ditën e dytë nuk vrejta asë një gjohë. Ditën e tretë, që atëherja këmë njësë mi qelë sytë ka pak, se do më dhone ka rekur i ka thonë. Ditën e tretë me njonin si. Me njonin si Anisa me po ka pak. Që të vore është nuk më bëgjenë me. E vërtet. Po... Ja realitet. Kusht dhënë, arbre nuk po nga të regonë. Arbre në kja pesar për këtë mund. Jo, me tri, nështë e në qëto trija kërë ju më plakë, po jo shqiptare, trijat janë shqiptare. Po anë koshin ishin ledhë bashkë, po rëshin edhe po anë kohën që po harrojnë shumë. Plaka, bukën moshë. Edhe po thote para, thotën qatë që jëmë ka harroj. Sa që kur shkojnë frigorifer me marrë dishka edhe e qeli derën se dija a kumë qelë, apo du me mshelë, sen zdi. E dyta thët, kur që heqë, së është kjo thët, unë njësë në shkallë dhe kur më rrite, ku dahën shkallë të atë më pushimore, thët se dija e më të unë gjitë, atë u shdripë, jesë qatë, zdi ka e mësi. E treta thët, ku po jo këkshit bo, ku shë? Një blicë me taksistin këmë a kujtojnë
se di u kom bashkë taksist. Taksista mos më frak. 3 vjet pithojnë një taksisti, thonë apo na çon neve katërve, si më thon Arbri. Ai thot po ju trebe kokshit. Po pse ti as më do marr me neva? E taksistat mos më pregar për mos e të inkompetencë, fal. Kur e mora drejtorin, edhe drejtoria për planifikim, mani jamë që është vish planifikimi, do të thonë planifikimi hapsinor, planet rregulluese zhvillimore që janë krejtë edhe po shkoj edhe pe lypi raportin e krejt sektoreve, kur po vjen sektori për zhvillim, që ndrushëm me pithë dhe tha, ju të tha ki licencimet të taksi, una, una, po shkova të kretore, dhe shkretore dhe taksi të pasna. Hekmi, hekmi taksi. Hekmi thash taksi. Hekmi taksi. Una dhe taksi të përshëta ma kujtë e arbi, dhe shtash, ju mbu pak se, po bujnë e gore me moza me taksi, dhe më në nuk shkoj heq me taksi. A keni muna i qësi Barculet? Ate krenar. Krenar? Arbri ka dhe me priftat mirë, po ne ku mojt me një, qëto spesej që ka tregu, po mënona me se e pak i dopt në Barceleta. Shka një më rëfyt e priftin një katolik, për që ujë, dhe ashtë thët e kom bua thët një më katë të madhë. Qka, në që ke bua? Nuk po një në gradë, vre. Asë po një? Po, okej, për sërës. Po, jonë pak është largë. Okej, shkon sezonin pak në regu. Ata në përshpia kanë një super. Shkon më rëfy një katolik të prifte dhe thët, atë e kom bua një më katë. Edhe thët, aji, qëfar më katë e ke bua? Thët, e kom bua një më katë shumë të madhë. Po, të rego, më vëdën, të rego qëka ke bua? Thët, kom flajt me 5 femra. Wow! Kjo nuk është më katë, kjo është një gënjeshtër, jamë. është një rrë në modhe. Shumë e mirë. Arbër? Arbër i këtë mira, po të është e i kalëzëj shumë, dy. është i menuar? E, ka një shumë mirë, po së të kujtuat. Hajde krenar, dhejtë më në arbër. Dhejtë më të krenar. Jetërën që kemë sufërëm. Po, i kum shti plët në rjastek, po gjatë vitës e kanë mu. Dhe zonën i kam kapë. Që mu më kujtu një që ka të baj pak me qëna kushe po doj me drejtu qytetin. Ish pas dhe njone, edhe ish nalë me një pëllë kryq, ish kapë për semafori, edhe kom të cvemajnë, po do këtë që është keq, fare. Ishkon një policë dhe i thotë qërti, po do këtë puna jote ti, këke bo drasë, hecë, shkon shpe edhe mos u silë qytetit shumë. Marë e thotë, pe di unë që jëmë dhe edhe është krejtë kam silët, që shpëthu ti, po jëmë ka priti me kalu që e shpia jeme t'hi direksës. Ma si o ka silët, do shtë mësillët edhe shpia. Shumë e minë. I krenar. Ajde. Shut, krenar. U morën vesh me orë brend që këtë ashtë unë dzerë për krize, unë e tani knaj. Ove shone kur bë knaj, po tani moj me shumë. Kjo me instrument. O krenar me shfot drejtër që plok. Po ju të regoj edhe unë, njo? Ajde. Nëse edhe një tuje edhim, këta po, mira. Shqiptari, Amerikani dhe Gjermani, po kanë disa probleme martesore edhe po vendosin me bo, në fakt, gratë të në, vendosin me bo diçka për me fresku martesën. Edhe, flasin këto të trijat bashkë dhe thonë qa me bo, po e marim ka një kostum interesant edhe pëhim voma të, pëja boj ma interesant burave. Okej. Edhe ajo Gjermania po veshët me një farë kostumit, ko që ashtë të diçka edhe pihem burit vetë në dhoma, a Gjermani po kallët, wow, po thëtë, interesantë edhe po vazhdojnë pihen ajo Amerikania diçka me kësi kostumet të zezat, të shkymet, të halakata, edhe ajo Amerikani u kallë krejt, kjo shqiptarja kishë veshë do të lëkurës, edhe pihen në dhomë burit vetë, rap, pja dhe e zdritën ajo, uët! O, Batman, hek mu mërë se bështin e jetës.
Unë një di me Gjakovar, që tash më kujtu në vërtet, po se di nështë ta e keni thonë jo këtu se qatë shumë thane i Barcoleta, po më gërma pa të regu një shumë që jam i Gjakovar, e shumë pa të lomë vështype dhe pa ta ke shumë. Kështu që shkon Gjakovar në shpe dhe shë grun që po e tra thonë me dikone dhe kur hem thët, ku shumë mërë kë njerë i thot këtu, thot shuj njerë se 500 euro, a deni thot, thot mirë vishmo më zbova ki. Shkon herën e dytë e zona 5, thot, 2000 euro mërë, thot, mirë vish mu më zbën baki, kur shkon herën 3 prapë në zonë që ashtu, edhe kur e shetë, thot, o njëri, 10.000 euro, thot, mjo mërë këtë ma garë, se për naftofë dhe ta. Aj, aj, aj. Na përshkojmë me ndëgju edhe një kangë për i bendit, edhe mande i kemi me kalu të pjesa tjetër me lojra. Dafi! Baby, baby! Oh, yeah! Që shukohet një që kjo kong, baby, baby? Baby, baby.
Po ke kong të kanë amrin baby baby. Ska kong që se ka një baby më rana, diqysh. E, fantazi që kjo që abonet stash. Shumë faleminderit. Rini po thot potpuri. Se i keni po dy kong më rana. Seven Nation Army edhe Sweet Dreams. Ju faleminderit. Kisha dashur shumë me të ninë njerëz, ja do thonë që tash se nuk nin pa mikrofon. Po apelojmë mes nesh. Mes nesh. Më vjen keq ju nuk e merrni vesh. shumë faleminderit Daf. Daf. Shkoj Dafi. Apo don Emir, apo don Bukuroshe, apo don Loçk, apo don Zorin Pushk që thojmë na. Tonat mirat. Shumë faleminderit, zamër, të dua. Ta ka nalë mikrofoni, s'ka lidhe veç bënë më kry kështu. Shumë. Faleminderit bandit. Jeni bandi ma i mrekullu shumë. Valjom, Visar, Ardian, Gjenet, Rini. Ta është përveç falenderimeve të bindit, i kam edhe këto falenderimet të tjera, ata që thajnë lekun për emisionin ton, që janë Olive Laboratori, Golden Eagle, edhe Uji Rugov. Ju faleminderit shumë! Ta është përveç këtune, unë i falenderoj edhe Legenda Loçkën, që më ka vesh kështu, më ka bo bukurushme, gëzushme. Edhe e falenderoj Elionin për studive të grimit këtu në ATV. Ndërso me një herë, na hecë po ulleme, që shë në rëndit a i ka pa në i kush? Ka ditëm për të rinë. Tash po kalojmë të loja cili cila.
jam këtu së bashku me drejtorat, mos mi uram sysh, edhe po e vazhdojmë lojën cili cila. Po e nisim në fakt. Cili e don punën ma shumë se vetën? Që ata jam zbardh. Dhe bëllë shti. Po dhe, te, halo, në cilin klasë kemë falj? Klasën e nanë, si vjetë e kam ramë, jenë. Cedrën e gatshme. Cedrën e gatshme. Cili qohët para alarmit? Cili është ma i shpejt në punë, ma fleksibil? Cili untohët ma shpesh? Ku përren, mëre? Gude. Cili lodhët ma shpejt? Në vjen marrë, me thonë. Cili këndon, këndon ma shpesh? Krenore. E qartë. E cili është shefi? Asë një unë. E cili nuk është po shitet shef? Ma qevë? Krejt. Sion këtu. Cili e manë atmosferën? Të të katër. Orbri. Orbri, vishë është ma fani së në. E cili, cili ti keshët në raste serioze kështu? Në përdeka, në për... Jo, neve na keshët në për seonsë. Në orit, në orit. Po e seonsë anë gjysë dekë. Seonsë anë gjysë dekë, janë të seonsë dekë. Jam vojtje në kanë qështë. Êshtë krenuar im fund të dera, une dhe Arbri me radhiti, kështu, edhe Arbri të ngonë, dhe të nanë zonë, dhe të këqe kështu të dera. Edhe më pështër me kështë. Shë që te tret jena në qatë bankën e fundit. A, ju jeni bankë fundit. Unë jem qërshkëni. Kështë anë në tjetër. A, dini atë forën, mësuzja që ju thotë banka e fundit, jashtë e kapim bankën, ata kompletën të jetën jashtë. E cili nuk kesh nga shkollaj? Së është të aj? E cili i ka forët e lofta? A ma kesh një jo? Me abu rafsh. Cili gjithë ka në gjarje me tregu, gjithë ka me tregu diska? Kjo është që jam ndodhe. Balojnë unë. Se që dhe më bëmë makinë një që. Orbi, se me urbanizëm që të konë gjarje. Cili japë komplimente mas shumë ti në grupë? S'ke në dhonë, valo. Si japë një komplimente. Në që kujdes në pak, me për festa ja urejt e të marë. Po, në ura një parë. Cili u gëzu mas shumë që u bu drejtar? Si janë ata. Ju falem dire të shumë. Po galon me njerë të loja vizato pak qyrë. Na e mi gati, këta e në të i bu planet se qysh kanë me vizatu. Orbri, po i thot donatit mund është me vizatu edhe për kështu. Ajo për kështu më falë ljudna për mja u demonstru. Kështu, mund qëto. Për që do anë. Se ajo forja... A mu krenore në valas Diana del që kjo. A mu po mjen keq prej mimet. Me huna në zemë shumë, po... Kur e koma letë se 6 kg ka hupë i që buë drejtarë, kështu që... Sa, një minut, një minut. Për 8 kg, kështu që mësë me hupë edhe dy. Urna? Sa për sa do të... 20 sekonda janë, krejt. 20 sekonda? Vishë në fakultet kërë në regjistru. Jo, vishë 20 sekonda. Që fëse ma kapë edhe në njën atona, në që... Sot në zënë gjatë në gjatë fletë, lirësht. A jeni gati? Krenuar mu zga po me këshyrë në letur. Jo, jo, jo. Vesh mimi. Trejt. Okej. 3, 4... Për hundet, moj. Që për duar, mërë? Ta kapi për hundet më slevizin. Që për duar, më lunë. O, arëpër, mërë, që farë arëpër. Gati? Hajde. Hajde. Tash. Tash, hajde. Ko, me më po vjen keq. Jasë më mund. Po vjen keq. Qështë ja ke njështë të grenar, pas ka me nëzohë nata. Jasë po më ishë, nuk po më ishë avak që. Krenar, po më vjenë, po më halal krenar. E kërë kjo kry, orë bre.
Unë edhe në gojët. Ej, po ta manë. Krenar, unë e venë që mustesë është në gojës. Ej, që kjo është artistike. Nalo arrësh. A petë kjo vizatus ma i mështë. Ama, Grenari. Vështë të bëjë orë. Gjyre, sitën fort këto mas. Kjo është e Krenarit. Unë e kumë ka bu. Krenar, ta kumë qitë një syma. Kjo është e Krenarit. Kjo është e Arvrit. Stu të Krenari, është një farë artist loku. Zdja pe vreni. Arbri për thënë dhe në shkruje, mojnë se shiten... Ndërzo, mimi edhe donati... E ku marrit formën e krez, do më thonë. Kjo është, do më thonë e donatit, kjo e mimit që kam vizatu Krenarish, me të vetën. Jo, ka zhe edhe një sekret vogël, se në ashtë ta pak edhe kom gabu profesionin, kom pas qef gjithë më bu aktor ose piktor. Që që pak a shumë në është ta, ose karikaturist. Kur së është dhvonë, ti mund të shë dhe që ta është më bërë? Lëbun a jurist. A pëdon me ta të rekun në audicion për në shu. Shë pa ta. Ka i punë me fela, ka i rrugë. Ta shumë i fela. Në botë, ka i rrugë. Ta shumë e gjave, ta shumë e gjave. Pa dalë për mërë. Të me dhonë, halo në rrugë të këzija kë. Po, po, halo rrugëve. Faleminderit shumë. Po shkojmë të loja tjetër që quhet Shite. Krenori ka po gati, veç me mush me gjell. Për që ato, tash do të me këqyrë qysh me shqit. Po dhe qysh me shqit, qysh me të bo prova. Krenori e ka një lukë në dorë të cilën do të na shes tani. Me fjallët syze, fash edhe zhollë. Po. Luga është shumë e mirë. Tashtë që shenë të rritë qmimët e në berës, me syza së mënë mi vrejtë, mi krasu, do më thënë. Edhe nështë ashtë mirë me rujtë me fash, se qmimi mënë qatë shumë i rritë, sa mu njerës të për me... Me marë, mja marë. Kështë që besej që është... Du të meshti në zhëllë. Edhe tani hinë në zhëllë. Kështë që është e jarë zakën shme, ju kisha thonë me ble. Me ble. Valla, e që jetë të mbindë. Nuk ase, Krenar. Po, do me thonë për shumë... Përveç ushqimit edhe për... Me shkrujnë me borë matur është e mirë. Ki shkrujke edhe turbo 18-10. Kështu që... Na e në pun tash ma si u rritë edhe me tali kështu për u bërë. Po, bra. Faleminderit shumë, Krenar, po mi në kez. Mu nuk në vëjtë të gëllumë. Oke. Ja. Se shika, do më thonë. Së më tjepim. Kush është i dyti? Qa ka? Trekant shkoga. A, kjo është. Orbin ma shumë sakt. Donat. Hade, bash për Gjodeta kjo është. Si jam Gjodet. Bash për Gjodet. A i përdojnë ju Konstantë që to, apo? Unë e Orbin po. Apo? I kam përdojnë. Kena përdojnë shumë kur. Ma të nësë pas në përdojnë. Për në kondë vogë. Valla dhe unë e për shkollës, mo. Hajde të shumë Donati se me cilat fjallë ka më në ashtit këtë trekandësh. A, këko ka... Shampo... Këto janë katetet edhe hipotenuzat. Do më thonë qëto janë... Kjo është e barabart me këto të dyja. Po fjallet që kimi përdor janë shampo, lidhse dhe rip. Pa... Përdo në kjo është një vizore, përmënej multifunksionale. Për shambull, nëse e fërkon kryt, më në të meqit shampon. Dhe më nëshë mi la flakt me të, e para, e dyta më nëshë edhe në këpuca me majtë kështë për mi lidhë tojat. Po, atin vend gishtë të qeqesër. Vend gishtë të qeqesër, edhe e që rëp, në rastet kur veshën farmerka që s'kena rëp ose trenerka, mujna me nështi. Qështë edhe në mangë, kështë pa problem. Bravo, po qenë, palim dire të shumë të natë. Edhe në sen, do më dhe në kësaj që ka rritë qmimi, kështë që? Keni me qmimi në njetë, jo me këto zëtë në këtë njetë, s'kam ju rritë qmimi, arone. Ta shë e kemi... Jo, a bolë shtrejt, jo, në fakultet. Kush ka me rashit tjetër? Shqipërdor. E Arbri?
Unë e s'jom hiq. Apo një shkreni ku shqit moti. Ako adi kush, ako ana i kush një... Mrejla. O, mem. O, mem. Sto kufje, ku kam bëllë të mirë, ashtu të... Mem, veç që t'ja të shmimin edhe... Kërim veç e se... Kërim dhejn. Hajde, fës divi, si jom bindë se. Kavan, no? Fjallet që kam i përdor, mimi janë... Tegëll. Se t'ju të regoj edhe juve, se po më duke t'jeni në zonë pak. Kavanoz, flamur edhe kopsht. Kopësht. Kopësht. Këto kufje në vynë me ndëgju muzikë, kur jena të shtitë tërshi, dhe më thone një kavanoz. Ti më inspirojnë. Po, më inspirojnë, kështë për edhe mu edhe gjitha juve, edhe juve, juve t'jeme. Do mos neve t'jeme. Dhe më thone, me këto kufje, muj me ndëgju dhe himnin e flamurit, sepse nuk e nga me fjallë vish melodi. Edhe të ujit lullet dhe të punu bashën, se s'pe punoj njerës tash, i qesim kufje në gojë muzike dhe e punojmë bashën, kënaqëm e pat legjona, kastravecë. Shtu që blej, se ko qatë mira e shë. Palajnë me më bëgjyri. Qërë që të me bashë, që pak më ke bindë. A të bindë? Asi në shpime. Oshtë mirë me ja ushtë shumë njerëzve këto, nëse inspiron me bu bashën. Ka më nëthirë. U kryf, për bashkë e ka më nëzijë i marë. Edhe Arbri ka më në ashit një shkrepse. Ose qakmak, mak qak. Me të rejmë. Ta shojmë se cilat fjallë ka më i përdorë për me ashit. Fjallët janë gomar, tull edhe kachavid. Kju. Për me shqitë që të shkrepë se me qëto fjallë du është më konë fort gomarë. Tullë ka kërëjtë krejtë. Ja, është e mirë, mund me përdorë kur secë gomari për mas pak edhe stimulonë. Ecë ma mirë. Kachavitë, zdi për kachavitë, hynë punë sanë. Mos e mirëni për kachavitë. Nuk krymë punë për kachavitë. Faleminderit shumë, Arbër. Ndërso, me njerë po kalujem të loja tabu. Shumë interesant. Do më thonë, Astrid e neve në vesh nga të regon që na po nisim me gjërem. Po këtëne njerëzve në studio kërkush ju të regon. A na më vesh krejt e dim që përja nisim. A më nasi të shojmë kom të e dina që janë njerëzve. Po kriz dhe shka. Okej, atëherë po shkojmë me lojën tabu. Edhe i pari që kamena lujt. Maman. I pari që do të luaj këtë lojë, do të jetë krenari. Ajde, krenari. A do më thonë se shojnë për më robët? Jo. A i mbëll një daljet? Në regullë, jo. Krenuar, të lutem, masi që i shesht ato fjallë aktivë shtonë, përshka këtë kamerës, falem dirit. Janë ato fjallët që nuk godzonë me i përdurë, ndërsa kime sfjegu që është ajo? Na duhet me shtëllu një objekta? Është shfrytëzu para se me dalë televizori. Radio. Radio. Bravo! Regrenot dhe dhe një eki! Wow! Kjo fjallë përdoret për të gjithë shqiptarët. Edhe zagën e shqiptarët e përdorin për se cilën lodër. Kryesisht jetën në Afrikë dhe... Majmun. Bravo! Falem të jere shrom. Në më falë që ta mora se më pëlqen që kjo fjallë shrom. A shkojmë me donatin? Ajde. Ajde donat. Opa. Vez donat, këtheu ka kamera, si qaj e kamera e ka me ty. Qa bënë e një.
Okej. Pa këto fjallet poshtë, mos u habet? Vendosëm... Mos... Gjithkon... Bujna që s'ka me to, i kena përdur shumë. Edhe janë tradicionale, edhe i bujnë gratë kryesisht. Tentene, naj... Wow, krenuar! Skaldova, a? Mirë. Jo, jo, mirë e gëtë. Se ka shtu në vendosëm i televizor. Skudzal? Aja i shkon. Tjetra? Do të mi mothë. Puca? Po, ama? Do të mi mothë, për mi mothë, dëvyn pak me... Lidhëse? Patika. Jo, do të mi mothë, për mi pas të mira dhe mi pas... Po, nëse të prishën, mandej... Mi pas, po, nëse të prishën, do të mi... Me shku dikon? Me shku dikon. A, këpucëtarë? Bravo! Pa imë diri, Donat. Shko të Mimi, se Mimi ka më nashit. Të Mimi. Hajde, Mimi, sholla përse. Ju më nashit, sholla përse. Ka me zbulju. Okej. Me mëse haro që të ka mirë, please. Okej, vi shtelizojnë, ja. Po. Me më kalëzëm. Okej. Ka që vish me pushu, do më thonë. Me nëjë që shtritë. Drejtori, drejtori. Në zitët, knaqët. Shtridrë. Zhapen. Êshtë ka familja ati që anej? Zvarranik, Zhapen. Qa ty që ndrën? Krokodil. Gjarpër. Gjarpër. Gjarpër, arpër. Rime me dhe një. Në bashkë Malazezi. Malazezi, dhake. A marë përja ka që luta drejtori. Okej, mem? Rujna shpësanet vlefshme ato mrena. Kasafort? Ma shqiptarske. Ishtina ato. Kja, shqiptojnë. Jo, jo. Për shambull, na që ato i marim prej... Kulet, kulet. Blejnë pëzojmë këpuca. Puca. Edhe ma ndej këpuca ati veshim. Kuti. Bravo. Bravo. U shi gjenë të ashtë të dalë. Arë bre. Hajde arë bre. Se shtë ashtë kime. Qështë të delë këste ta pavoj ma. Hajde se s'kote. Drejtori, tha. Pa, këto fjallë. Mirë. E qesëm murë? Piktur? Jo, piktur. Se thot që ka të shkurt. Orë? Jo. Hajde. Po është pjesë që asajnë shafullet ti, po së është qajo që ka thotë. Tapet. Jo. Ram, kësë e goblen. Goblen. Korniz qajo. Korniz. Bravo. Se të thonë lamperi, se i kam shpe lamperi atë halohë. Donat. Më bu me të kohë të bëja ty për 5 minuta të kohë. Ate be, qesëm mur. Folë tash. Orën dhe, pikturë. Folë se të ishtë tash e razër. Shumë falem dire. Po që të paskan kalëzu, po paske arru. E ku marru dhe kështo. Që tash me njerë kemi me kalu të loja tjetër që mu fort në pëllqen. Hajde. Qa konë ku ti. Me zbulju atë e veç me dorë. Qa ka këti? A ka najsan? Kështu të të masë shumë t'i prej uve? Prej gjarpënojve, tut në, kështë që tjera... Sva gjallë, kur gjo, më stani. Sva gjallë, kur gjo. Okej. Që është të kanë thonë? Na rol kemi diçka të gjallë. Për kësaj rol dhe është? Rol kemi, shumë rol. Edhe kjo është vishë për që të arsye që me i hutu pak më qafirë me thonë, jo pëse s'ka kur gjo, e mandej fap.
Qu arbre? Jo, arbre, jo. Jo, arbre, jo. Po kohë t'i zmentur. No, no. Ama publiku vendos. Arbre? Arbre, po doj publiku. Qu arbre, arbre. Arbre. A veç pëse t'kina gjithë drejtora? Urbanizmin. Skryve. Jo, më t'ilat. Ja, lash urban. Aja, ja. Ma, la urban. Për jetë do më thonë, u kry. Ma autorizaj. E kaq, s'ka, qa? Ka dole. Qka puta mërmendja që është, Arbër? Dishka po lëviz. Se efte me mund do këtë e keni. Qa ku ashtë ajo? Jo, bo është sikur be qenë mëndafsh dishka. Jo, u lak gjishti. Po se ende që lagë ndërku. Qysh? Qysh bëthuat? A me nëzirë? Nëzirë nëse e din që ashtë. Jes e di. Dishka mëndafsh ku dihën. Si me lesh. Lesh, po. Me leshin. Ama më ndofshin me leshin. Si vesh që kështë e këmë pas. Së lepër. A i lepër, o djarë. Jo, se kështë ik lepër. Ani nxere. Dorza. Dorza. Bravo. Ska dertë, që unë e pëndzeri, po unë e zgudzoj. Dhe kam e lujtë... Shtaj urbanizme. Kam e lujtë edhe dikush tjetër. Okej? Kush po kini qef dikush tjetër me lujtë? Donate. Quve donat, quve donat. Falimderit, shumë. Njoj ka... Njo u kry, ajo ma e lehta u kry. Ti shka s'ko kështë në e varë, minja në e varë. Se tut në... Ja, ja, zgudzon mu tu drejtorat nuk tu dhe be. Ani ka dosër. Ti adela dhe para pas që nësë mi thonë vetës kujtë. Shumë, re. Ndi folja dhe ka pa foqë. Ka falë drejtori mirë. Qaj unë konforë që ti kam bu dostat, shështënia, kur je bu drejtor? Te për bo është drejtar. Kur bone te për drejtar. O bone dhe. Ta së po më folë, së po ma qelë telefonin që e për me anë e arbre. Po dhe? Se sene, pa më të kuptushme. Që që zakonesht ju mënum ju përgjitë se cilët, jo e të shokve, po edhe edhe qëtëtarë. Po po, është shokët kanë qef me... Shokët kanë qef, po. Me lujta i gare. Qëto jënë konkresisht. Ma të tleta. Hajde për hajde. A mi la durë da jo? Jo, jo, se së... Pa më vdese kena. Hajde. Qëja? Se di. A e preke? Po. Qa është? Simon. Qa përta mërmendja? Allah, e se di. Po, duket se... Ose në makarona. Bravo! Makarona të zime, bile! A ka një palom? Po, se maroj shpesh e se ta... Pritë vishë në sekundë, ta japim një palom. Po, ta është më sëmë lëvizë, diqka pëmë kapë, se dhe kja është... Auto të rëgjë për të klapë në ajzana. Po më shka në majta. Ndërso tash, do të ndëgjojmë edhe një këngë prej bendit ton të mrekullueshëm dhe prej Dafit, edhe do të këthejme për të luajtur lojën me rullet dhe me gjëgjëza. Hard road, couldn't do, couldn't do, couldn't do.
Gaddafi këtu, pas një këngë rëndësishme të kënduar nga Dafina bashkë me bendin tonë të mrekullueshëm. Ju faleminderit shumë. Ndërsa i po arri ka me e silë, po më duket krenari. Qa ku ki qef me tra? Me mra... Me knu. Me knu. Ma leta, një refren. Me repovat din. A din me repovat? Aja ke mësu në syna. Aja e rjetë orën, haj. Na shte di, si dihet. Na shte di, si dihet. Jo, mërë se s'po të mënojmë. Va, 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 që krenar, qërë, qërë, qërë. Qërë silët, a? Repovat e një kongë populore. Një, dë, tre, katër, pes, gjasht, tate, non, shumë, ljop, katër rrugës, për mëna mi gjithë, dë për para, dë për mas. Oke, shkjo, konga? Po, po dhe. Oke, falem dirët, kënonë. Mem. Ajde, apësim. Qa ka me të roqit, mem? Si, valoj, që të bjenë. Hajtë se unë e di. Qa për shambull, mem, po kom qef? Jo, jo, që që, prete. Këndoj e një refren. A mund është me këndu? Po mëra, vishë së pëmë kujtohet në i kongë. As një, që të atregojnë krenari. Hajde, krenar. Bus që shënë tonë e zërin tëmë, mua misjel dera, shikimin tëmë, buzët e tua, mishën t'i pram vera, në largë e bëjë cjel, si kur t'i shë zanë, emrin tëmë dhe dëgjoj me, me duke të qoti. Bravo! Edhe kori atje. Ta është ka me nësil arbri për më duket. Hajde arbër. Qa ka me tëra ty? Me s'il. S'il, bravo! Që, përshamu të cila në gjyrë për më pëlqen? Atë ka ndodhë ndë një herë të mos të të lënë të hysh në ndë një pub. Shumë është të gjatë jo. Ma letë e ki me pytë, ake, atë ka në lënë me hynë në jetë. Ja që pjallë të regoj një ndodhime këtë parloj pune. Në fakt, bashk me i shok, aj thot që kur s'ka mujt me nalë kur kush për me hydikon. Pat s'pat ftes, keqysh ke puna, gjithë ka depërtu. Po njëherë kër jemi i konë bashk këtu e pas super baksuzin me veti, na nalën, s'na lanej. As mua së të. Po, aj, qa që shkatë se që boni, qka boni, mla mu jashtë vetë hynë. Po, nuk mbaroj me qëka, që ta shumë, por rrit, thash, nuk rrit gjatë me që kemi dalë bashkë, që shke shumë vunë. Mas një kohë dëllë, i qik një, u dushke kështu me këshyrone, një 2 metra, tha, arbër, unë për këshyrone, hajde, tha. Dhe dhe unë pishkoj për masë, qështu, hyna mrenda, i tu më prit e dera, po më thot, hajde këtu, ta shikë se s'jo me ty. A me që t'kikon. Po, e që ta seve që t'kikon me t'morë. Kështu që dhe laj, mështyne edhe mu, masa. Dënati që ta është ka me nësil, atë ka ka psikleta për më duket? Jo, që më ka menoj për skanar, për tekst. Qërë e krenar, në falë, ti dënati se nështë ati nuk e dinë që ka ka me tëra. Po... Po unë e di. Okej. Do më thunë, unë dhe ruleti shumë mirë bashkëpunojmë. Munajnë. Këto e një figurë publike. A delë që të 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 dalë? Po dalë që të bëtash... Po. Nashtë kryetari partijës Lumiri dhe në kryetari i Prishtinës Albani. Alban Zogaj, kush nuk e nje. Do me thonë Lumiri Abdigjikur? Edhe shpresoj që nuk kanë me më shkarku mas këti. A më shumë shkërt, e ka pas një pjesë që e ka përdurë si lej më të e Lumiri, qëndrimit i është kështë, edhe qëkimi është të. Ne po dëgjojmë, po flasim e po hapemi.
për partinë më të madhe në vend që po vjen e po hap dyert për të gjithë. Është shumë serioz. E Albani me një skenë, a jeni politikan apo jo? E dedikon. Me një skenë të caktuar ashtu e kemi pas shtabin te Simfonia, restoran Simfonia edhe është ashtu shumë energjik kur hin, sa bukur e çfarë objekte, ja fantazi. Formën e morë, po do të mjebre për mbajtje, bre, me njerëz, e me bu sa ma bukë, e vëllë që do janë. Kallion dhejnë të vëllë të natë. Kallion dhejnë. Ndërso atash po kalloj me njerë të gjëtë gjëzat. Që e kemi të fundit, si tash, edhe për ju lojmë me shku se ju keni pun. Së keni vakë të shkutë për kësi varsane. A shkojmë e shkojmë gjëgjëzën e parë? Zjarri brenda hidhet, dru është e zdigjet, tëmë dynjaja mbytet. Rini është shumë e thjeshtë të qaj e saj me nënti. Veq e kanë kompliku pa lidhje. A ka nëj kush? Unë. Urna? Brenda hidhet. Mjani mu pak, a ty kretë po t'kallë zonë? A ty... A mujmë në internet me i? Po thot që ka zjarë më rena, edhe është dru po s'po digjet, a ma tëm, ty mi delë prej aty, qysh... O gjako? Jo, s'është dru o gjako. Është një mjetë që sot nuk e përdorin shumë, po përpare e kam përdorin, si do mas naj kush kshukon kështu mas zëtnija, se ma... Lulla. Sigarlëk. Lulla! Lullu. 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 Heqë. Bravo. Po, po, unë e to e vizatu këto. Vesh, dëhonin shasenove. E ditëm, e ditëm. Fi, fi në për shtëpi, ku t'alësh atjeri. A, më rezonja e me anë që përna e prish, kretë, bërë të stofar gjëzat. Hajde dhe njënë, se shpejtje. E ka gjithë shumë shpejt. Shpejt. Alla, pa... është shpejta, pra. I ka muret mbi qati, jashtë i bardhë brenda i zi. Që kjo është të gjokë? Jo. I ka muret mbi qati. A i tjetëri o gjakë, ja se në shpiz tjetër. Si që kjo o gjakë, o për t'kallëzaj. Nuk është o gjakë. Do me thonë këk ishë vëzatu si o gjakë. Jo, është o gjakë, qatë dojnë dollë. Është kështu të shumë i thjeshtë, po s'dip se e kanë kompliku. Me qëllë me kanë bo, që mos me gjithë qashtjet. Muret i ka mbi qati. Jashtë është i barë dhe mrena është i zi. I zi nuk është mrena veç gjithmonë. Nuk është gjithmonë. Është veç në një moment të caktum. Na e përdorim, ose së domas e përdorim dikush që s'munët më ushun më njësë pa e një zditën me një qase. Kafe. Ama, ku e qesim kafen? Filxhan. Filxhan. Filxhani. Do me dhunë është filxhani. Është fjallja për filxhanin e kafes këtë rast dhe është me kafe këtu. Do më thëni filxhani aty në kojë shive. Ku do shkoj, ku do vete, hien shoqe kam bas vete. Bje bor, bje shi, pas më mban qdo njëri. Hia. Publiku e kanë gjithë. Nësë është. O hia. Qadrë, qadrë. Pas më mban qdo, bravo. Ha? Kush? Është qadra. Unë e zvoj qadrë dhe përgjishë. Po bashkë ta manë. Një hambar plot me barë. Bari digjet, hambari zdigjet. Kjo është... është... Hambar plot me barë. Që që kemi që të qonjë?
Avalioni imiton atje shumë mirë. Jakub Krasniqin. Po më vjen keq që e kombu, qëllim shumë e kombu këto, po kjo është përgjigja e njëjtë me përgjigjen e parë. Lula. Lula! A dhe, Lula për borë, a? Në borë. Se ku ditë edhe Lula për borë. Kjo i kjo i shqipë dhe? Lula, dhe me thonë. Dy Lula. Dy Lula, jam bojnë të. Vesh përse bojnë 4 Lula. Dhe bujnë anë i loge. Une, që tash, juve mui mi u liru, vesh para se mi u liru, po du mi u falenderu shumë që keni ardhë, keni gjithë po. Sot që shë keni vrejt, edhe gratë jonë knaqë, edhe bendi, edhe regjia, edhe të gjithë jemi knaqë me juve, po e di sigur që edhe publiku ande ekraneve. Faleminderit shumë që kemi që si drejtor, që jonë edhe fani, edhe të mirë, edhe punëtor. Unë ju dëshiroj shumë suksese në punën e juj edhe shëndet. Shumë faleminderit. Një një knasht do më thonë. Parë t'i lerë ja të punë të dhera. Ua, më thonë me thonë, a i leje, leje të dhera. U, leje, paraj. Ty me ty kom punë me megja. Falë zëmë, nëse keme matë nëjë. Faleminderit shumë bendit, faleminderit shumë gjithmonë publikut tonë matë mirë në botë. Faleminderit kameramanve, faleminderit tonistave, se po thonë që s'pona përmen një kur, edhe Bekoni, edhe Agoni, edhe Voca. Dhe Voca! Faleminderit shumë, natën e mirë, shihemi javën e ardhshme.